Pse këmbulta shumarin për të kandiduar? Sepse ky sistem politik duhet shembur. Dhe nuk mund shembet ndryshe përveç se me votë. Sigurisht mund të bëjmë presion përmes protestave, grevave, shumë çka e tjetër, por në ditë fundit do të jenë qytetarët ata që punojnë me votën, duhet vendosin. E dyta, se i vendosur se njerëzit do të votojnë. Mirë, do arrim tek ajo. E dyta, sepse Tirana ka nevojë për një transformim. Tirana sot është një qytet i pagvec. Tirana sot është një qytet që mund ta shijojnë vetëm miliarderët e pushtetshmit. 99% e shoqërisë. Ne vim vërdall si miza në një qytet që nuk ka më hapësira, në një qytet që është po bëhet i pajtueshëm nga dita në ditë. Që në këtë kuptim edhe bashkia e Tiranës ka nevojë për një transformim rrënjësor. Unë mendoj që Shqipëria nuk mund ndryshojë kahjen e duhur nëse nuk ndryshon Tirana dhe anasjelltas. Tirana nuk mund ndryshojë nëse nuk ndryshon Shqipëria. Në këtë kuptim, për ne strategjia politike ka dy hapa. Këto zgjedhje janë të konkurrojmë në Tiranë për Këshillin Bashkiak Tiranës dhe sekretar bashkisë Tiranës. Dhe dyta është hapi i dytë, besoj që është do jetë dhe më i rëndësishëm, do jetë ai zgjedhjeve të përgjithshme të 2025-s. Nëse ne do na zgjedhin qytetarët apo jo, unë nuk e di. Edhe mendoj që në instancë fundi dukush kjo gjë më e rëndësishme. Gjë më e rëndësishme është që ne të themi të vërtetën. Themi të vërtetën për mënyrën si shkojmë punën në Tiranë. Themi të vërtetën pse Tirana është qytet i pajetueshëm. Themi të vërtetën se cilët përfitojnë nga pajetueshmëria e Tiranës. Dhe pashu të artikulojmë alternativën tonë për mirë zhvillimin e Tiranës dhe ribërën e Tiranës një qytet i jetueshëm. Pastaj unë shpresoj që qytetarët të na votojnë, ama është në dorë të tyre. Unë kam çik siklet të them edhe kështu personalisht, i them dikujt voto për mua. Duhet të më kërcënosh shumë që të cedoj në këtë pikë. Kështu që besoj që se fushata nuk do të më dëgjoni asnjëherë, ju them njerëzve votoni për mua. Duhet të them gjithë ditën të votojnë për lëvizjen bashk, patjetër.